Të nderuar qytetar, fillimisht ju falenderoj për mbështetjen. Siguria dhe stabiliteti i vendit, paqja dhe mirëqenia e popullit ton, definitivisht duhet të jetë gjë e rëndësishme për gjithë ne. Kryetari Bilal Kasami dhe tjerët nuk ka nevojë të shqetësohen për mua. Jam në vend të sigurt, jam në anën e duhur, jam me shqiptarët dhe të gjithë qytetarët e vendit, të cilët dëshirojnë paqë, liri dhe demokraci. Jam me BE dhe NATO dhe jo me qarqet antishqiptare. Këtë po ju them me ndërgjegje të plotë, dhe sa po të kalojnë disa rreziqe nga kërcënimet e disa individëve, do të paraqitem para mediumeve, do të sqaroj të gjitha. Çdo herë do të angazhohem për lirinë e shprehjes, për qëndrimin e lirë në vendimarrje, që janë virtyte të shoqërive demokratike. Zoti i bekoft shqiptarët, maqedonët dhe të gjithë që jetojnë në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Ju falenderoj.